Në sallën e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë nuk do të ketë më normalitet. Ky është mesazhi i qartë i deputetëve të opozitës gjatë trazirave të kësaj të njëjtë, ku nuk munguan përplasjet mes deputetëve demokratë dhe atyre socialistë, të cilët tentonin të hynin me forcë brenda sallës së kuvendit. Hapini rrugën, ju lutem. Hello, unë vot populli. Nuk jam zgjedhur me votën. Ju lutem, hapini rrugën tim brenda. Gjatë aksionit opozitar në pesë hyrjet e kuvendit, një pjesë të cilave të bllokuara me dry dhe zinxhir, u bën edhe një herë protagonist 24 deputetët e përjashtuar nga sekretariati i etikës mbrëmjen e së mërkurës, ku mes të cilve deputeti Noka i përjashtuar me 60 ditë është përballur edhe fizikisht me ligjvënësit e Partisë Socialiste. Hapni rrugën, hapini rrugën. Hapni morderën tim gjithë tek parlamenti. Mos bëj si fort mundi. Mos brek me dorë më fort. Po pra mos brek me dorë. Hajde, hajde. Mos më. Hapo që ju do të më rënë, hapo. Brek ju me dorë. Po pra mos brek me dorë. Po jo. Hajde. Ora mos bëk shumë. Hajde më mundali. Do dalun, do dal vetëm. Mos brek me dorë. Ai ka akuzuar kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi se kanë abuzuar me miliona euro. Në kurisë të popullit, e po të njëjtë akuza ka pasur edhe deputeti Dojani. Po, këtë djekë parat, keni vjetë 10 miliard. Kuj keni quar 50 miliard euro, që keni bugjetin, që nga 2013, ku janë 50 miliard euro? Brojtë e Tiranën, e dini kush është e Tiranën, a ka popull këtu, i cili akoma vazhdojnë në mbështetje Tiranën. A e keni parë si çfarë bën me mbetet toksike, një njeri që vjedh me incineratorët. Në vijim të aksionit opozitar për para kuvendit dhe në shenjë simbolike, deputetet e opozitës kanë ndjekur edhe 4 manekin. Pavarësisht tentativeve të opozitës për të mos lejuar hyrjen, deputetët socialistë arritën të futen brenda dhe të vijojnë seancën pa praninë e tyre, duke ndjekur rendin normal të ditës. Këtu mbyllet seanca, faleminderit. Seanca e radhës do njoftohet. Pak pas përfundimit të seancës, demokratët janë lërguar nga obori i kuvendit, ndërsa kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka deklaruar se aksioni do të vijoj, pasi përjashtimi i tyre është në kundërshtim me rregulloren. Një lloj siç deputetët e burgosur të opozitës janë burgosur pa ligj, edhe deputetët e dënuar janë dënuar pa ligj. Sepse ky është një regjim që nuk njeh ligj dhe kushtetut. Ktu problemi është që ka rënë parlamenti. Ne sot kemi një regjim ku deputetët e opozitës nuk lejohen të ushtrojnë funksionin e tyre brenda sallës së kuvendit me forca sigurie. Nuk bën asgjë më shumë dhe asgjë më pak Putini. Ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha, si të na teket. Pas seancës, deputetët socialistë janë larguar nga dalja anësore e kuvendit, ndërsa aksionin e opozitës e kanë konsideruar si jo efektiv. Dhe sa herë që Shqipëria ndodhet në një moment të rëndësishëm të rrugtimit të vetë historik drejt antarësimit Bashkimit Evropian, mos harroni në dy javë kemi konferencën e dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian që hap zyrtarisht kapitujt e marrëveshjes së antarësimit Shqipërisë son në Bashkimin Evropian. Kthehemi në të njëjtën situatë. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate? E ka gabim. Keni parë ndonjëherë dhimbje benzinë në parlament? Duke shart, duke ofenduar në parlament. Ndonjë tjetër keni parë? Ndonjë tjetër keni parë me benzinë në parlament? Duke shart, duke ofenduar. Edhe një herë. Aty shahet nga mëngjesi deri në darkë, po doni mund të hyni të dëgjoni poshtë lart e ti më ra, ke klubi jo. Ke klubi pufën gji. Kaq e thjesht. Nuk munguan përplasjet verbale mes palëve dhe shtyrjet e opozitarëve edhe me gardën, e cila ishte me forca të shumta në numër, shoqëruar edhe me forca zjarfikse.